Okay. Sieni çkemi ajni mirë. Una e mbor ju qof sporti si emision. Jeni shumë tepër jeni emisioni qelluar. Faleminderit. Apo na kshir gjeta? Kultur. Patjetër normalitetisht që çdo herë për qielli hallakomun në kampusova, edhe është emisioni qelluar për tri, domethënë edukativ, shkollor dhe ka tema të cilat trajtohen në mënyrë të duhur për edukimin e brezave të rinj, edhe ka zonë audiencë tepër të lartë emisioni hallakom. Dorsa sa i përket pyetjes, cila është për shembull pyetja? Pyetja është, cili është personi i parë i familjes që të kujtu kur ta bëna këtë pyetje? Normalisht personi i parë i familjes tash vjen shprehje prindat, për shembull, babi edhe mama. Po an babi apo mama të kujtu tash? Pastaj motrat. Ja, ja, mos e fjellë. Amë rëndë parë prindat. Ardhin vesh një apuj. I pari babi, dërsa mama e dyta. Kam një dhurat për ty. Qe? Një të dini dan ki zbritja. Kjo është për ty. Okej. E kjo është për mamin e për babin, se po i dëjshë shumë. O, falemin diri shumë. Po, me të vërtet, gëzojnë respekt nga ona ime. I respektoj prindërit maksimum. Qashtu? Maksimum i respektoj. Sepse ndëruma gazetare, prindërit janë të qmushëm. Edhe du të mu respektu. Kjo është dhurat për prindërit, bro. Falemin diri shumë. Falemin diri shumë. Po, jo, mos tani nuk është... Okej, nuk është asfalt. Falemin diri shumë. Kalu